ca ditë. Qa bën? Mirë, pa qa. Ure, qaj të bo, mo vlla, qaj të bo? A, me këto që ke parë në TikTok, po fua. Vallaj, unë kam qenë një 2 javë, kam pas ik diku edhe dje më kthye, s'kam pas hiç TikTok. Qa kam pa dje, sot e dje? Më kërcënuan maman Big Fabio, më thanë do vinin të ferni maman, edhe unë nuk ktheva te shtëpia e mamit, mbroja mamin. Mbra me Ervën, Ervën dy veta, njëri doli ball për ball, po provonte që të më tërhiqte vëmendjen, tjetri doli anash me armë, me pistolet. Edhe unë A më si e qinane, po pse bën të gjana në Angli? Unë kisha pesë qyla, momentin që ai donte të gjuante me armë, unë ja kputa me qyl në kokë. Qa thu, mo vlla? Për Allahun, për Zotin. Kur e gjueta me qyl në kokë, ai ra kështu, e gjueti komshin 6 herë pluma tek xhami komshis, dy pluma këtu tek unë. Një nga plumat u prish, shikoj çfarë e ka bërë. I gjueta tre qyla Big Fabio. Ata më gjuanin me armë, unë i gjua me qyla në kokë. Maman e kisha mbrapa xhamit, po pagova 10.000 pound për xhamin, vlla, para 2 ditë. Vlla, që po ti ishe mirë, mo vlla, ishe on top të në TikTok, mo vlla, qa unë nga trove, u fut. Pa, Big Fabio, se ti më kupton shumë mirë, vlla. Me ty unë më flas sikur jam me veten ndonjëherë. Unë kam për t'jau qere atyreve qa të kenë. Më kuptove? Ore, ti di vetë gjërat e tuja, vlla, po pse, vlla, më shku gjërat drejt këtu, mo vlla, çko, pse, vlla, se Nuk di për kanune, Fabio, po ne shqiptarët nuk kërcënojmë ferin. Ore, nuk di me, unë vërtet jam nga Mirdita kanuni. Kanuni është ajo logjika njeriu të vlla, po të vrau, vrite, po të ram qavë, Jo, merr hakun, po. Jo ti thuash njeriu, unë ty s'po të kap dot, do iki të fer maman tënde. E vjen gjuan me Jo, as nuk teren, as mama, as baba, as gjyshi, as halla. I vetmi njeri që mund të përgjigjet për mua ose për vllajin tim jam unë, e këtë ose vllajin për mua. S'pun kam unë me plakun, me plaken, o vlla, nuk bën të gjën, o vlla. Gjuna e Fabi i kanë kap kamerat fytyrat atyreve që janë paguar 5 lekësh. Imagjinoj këta 5 lekësh i kanë kap kamerat fytyrat, vlla. Po vlla, nuk bën shqiptar gjëra të tilla, sidomos një që është pak gangster, është pak burr, nuk bën gjëra të tilla vlla me shku ke nana, e ke motra, e ke vllai, po, vllai është Fabi, unë po e them, unë kam humb 16 vjet sistemit, vlla, nuk kam bërë asnjëherë denoncim, kam për t'i denoncuar vetëm t'ja gjej emrat, sepse kisha dhe bebe në shtëpi, tani është dënim me jetë 25 vjet për ata. Dënim bë 25, e kisha fëmijë në shtëpi, bebe të vogël. E di se në Angli të fikin, po bënë gjëra të I tilla. denoncoj vetëm t'ja gjej emrat e na erdhja e kryesorja, se këtu nuk mbajnë dot burg, Fabio. Tremben. Unë kam ndjek tëra ligjet e rrugës, tani që i thyen ligjet, do ja bëj denoncimin, vetëm t'i gjej kush janë e kush i nisi. Shiko si do i spionojnë, vlla. Ma e më. Vlla, njeri mos fut në burg për mendimin tim, ma mirë dil si ro vlla, mushe vrima vrima është bëje copërs në burg. Unë aty vlla jam komplet 360 gradë ndryshe. Do i denoncoj vetëm t'ja gjej emrat, edhe do i denoncoj ta di kush i nisi. Se i ka paguar dikush këta 5 leksha. Kisha beben fëmi, ndrova xhamin 10.000 pound xham para 2 ditësh, vlla. Imagjinoje me pistolet në dorë, Fabio, provoi të më tërhiqte vëmendjen njëri, kurse tjetri doli me armë cepit, ja puta me qyl në kokë. Ata gjuajtën, po kur gjuajti ai ra kështu se e gjuajta me qylin. 6 herë ka gjuajt pluma komshin lart, vlla. Shikoje, prit. Shikoje pak, Fabio. Shikoje, shikoje ç'a i bën komshis, vlla. 6 pluma xhamit komshis. 6 pluma, më erdhën këtu, Fabio, shikoje, vlla. Gjaci, rastin që të kanë ndodhur ty, që të kanë vajt te plaka, i bie me marr hak dy herë ti vlla. Për mendimin tim mos fut njeri në burg vlla, merr hak, dil si burrat. Ku? Kur të vjen momenti o vlla. Nuk ka ligje më, Fabio. Më keni bërë atë që nuk bëhet. Unë do ja bëj denoncimin derisa t'ja gjej emrat, pastaj do tërheq denoncim. I'm not playing this. Kam ndjek 16 vjet ligjeve të rrugës edhe nuk më van asgjë, plat. Are you mad? Nuk ka më Dakor. ligje. Unë do ja Unë kam bëj mësu- denoncimin unë kam derisa mësu t'ja gjej shumë- emrat. Unë kam mësu shumë gjëra këtu në TikTok, kam mësu. Unë denoncimin do ja bëj, vlla. Kuptoni, kanë dhënë gojës. Fabio, unë do i denoncoj derisa Jo, t'ja jo, gjej ta kam emrat. fjalën këtu, i ka TikToku këta se këta. I japin o vlla gojë, se kupton, po se din se goja të merr jetën nesër, o vlla. I japin gojë se Fabio po imagjinoje mos t'u bësh asgjë gabim, vetëm ndjekësh drejtim tjetër me pak fjalë, kam ndjek rrugën e Zotit vëlla. E të vinë ditë për ditë me të provu, më erdhën këtu te shtëpia, më morën shtetin, të siguronin kisha armë o jo para 3 ditë, këta banditat. Nuk Vlla, bëhet pra të nuk di gjë fare unë, po. Me bë foto? Tu mos e bëj këtë gjë, vlla. Bes burrash ke bë burg, je djalë Ta më rrugës. bes burrash. Nuk, ajo fjalë nuk vlla. ekziston. Bes burrash e fon tërë ata. Mu me mi vra këtë rob të shtëpisë, vlla, edhe se jam të në burg, se me qenë jashtë e di unë ç'a bëj, se e marr hakun për Unë për do i për djeg, sa të unë bëj do i rruga djeg. ku të jetë, e kupton po, vlla në burg nuk jam dakord me fut njeri, vlla. Fabio, Djalë unë do rrugë i je, djeg, i momenti kultum që je, po që të merr jeta, vlla, të merr jeta ata dhe unë do i nxjerr me emër mbi emër, nuk do fshihen dot ata që kanë hedh këta pesë lekshat. Unë do i nxjerr me emër mbi emër vëlla. Nuk kam me ligj. Këtë gjë, këtë gjë mos e bëj vlla kurrë. Vlla, unë do i nxjerr emra, do ja nxjerr emra mbi emra vëlla. Pastaj do ja nis gaz. Dhe e di unë ç'a do bëj pastaj. Merr vetëm gjë këtë armë te shtëpia e mamas. Për sa çun që je, për sa çun që më kanë thënë shokët që të njohin, që kanë nejtë me tonë në Angli e njerëzit, ti atë gjë vlla nuk të shkon me e bo, është gjë e shëmtuma, jo vlla për Imagjinoje, kam ndjek policat, më ofruan shtëpi të re, nuk kam ndruar shtëpinë, vetëm mora shtëpi për Po vlla, mama. ata kanë bërë, gjeu dhe ti rasti, ti mos u gjuj, po vriti, o vlla. Vriti, o vlla, atë kanë vajtë të plaka. Po nuk dalin si burrat thonë një ishim ne. Kjo rrugë, o vlla. Nuk po dalin si burrat thonë ishim ne. Prandaj unë do ja gjej emrat mbi emrat, unë do i denoncoj t'ja gjej emrat mbi emrat, nuk kam me ligje vlla. Ore vlla, dhe mu Ti më kanë vjen gjujt marme, më ka qëllu, më kanë Ore, gjujt, ta kam moment- dalë në striptizi, mu ka bërë makina shosh, o vlla. E Po kupton? vlla, po ke qenë vetëm, nuk të ka ardhur njeri të kërcënojë të gjuaj maman tënde. Po jo mamën, kam qenë me shokun tim ngusht, na kanë gjujt, o vlla, Po, s'mu disa herë më kanë gjuajt mua ashtu o Edhe Fabi. unë nuk e dija nga më erdhi, avash, avash, 6 muaj, durim, gjana dhe mu erdhën polic, kush ishte s'pash asgjë. Po avash, avash, i gjej këta, vlla, dhe bëje si burra. Po Fabi, disa herë më kanë gjuajt rrugën, maman edhe motrën, edhe beben e vogël vlla. Kanë gjuajt maman, motrën e beben e vogël, e ti po më thua mua me djek ligjet. Nuk kam më ligje vlla, unë do bëhem më i keqi që kam për të parë këta emra mbi emra, e do i nxjerr kush i ka hedh këta pesë leksha të vinin të bënin këtë gjë. Imagjinoje Fabio, me armë dorë unë me qyla, i gjuaj me qyla ata e shkrepnin, kanë gjuajt 6 herë plumbat e komshia lart e 2 herë te balkoni im. Unë do ja zbuloj emrat. Vlla, shqiptar je nuk besoj se të vinte nana, vlla, shqiptar edhe, Ishin shqiptar, po për janë zotin çuna ishin rruge nuk të shqiptar, vinte te nana, o vlla. Fabio, më dëgjoj vlla. Ishin shqiptar, ja dëgjova zërat, ja pash edhe sytë e fytyrat. I kanë kap kamerat fytyrat e tyre, o Fabio, ishin shqiptar vlla. E di qa, unë kisha mama, bebe, motrën, shtëpi vlla. Unë nuk jetoj te kjo shtëpi, atëherë e din. Gjaktu, ju që i të komentu. Kanë Dhe ju fut si dhe blok, o komentoni mirë më na qani kajnë se po bëj muhabet. Tuan vlla. Të Tamam gjykon. si burrat me të, do i leni këta komente se na qatë kajnë. Se di unë se sa të fort jeni ju shumë komente. O Guq, kjo qiko, vlla, që kur futem TikTok ti, u futem me Mos shiko këta tjerë, o vlla, mos u bëj se ke qenë dikush, o vlla, dhe besoj se prapi njëjti je, vlla. Mos i Po. bëj gjana kështu, o vlla. Mos bëj gjënat ashtu, bro, i mad fam. Erdhëm gjuajtën maman, kërcënua maman, gjuajtën mama, motër, edhe bebet vogël në shtëpi, vlla. Kanë gjuajt 8 Kush herë. ta ka bë, vlla, që i urop nga themelet dem Ja të bërë, rrasë, ja mos bëra le që- njeri gjallë. Po Fabio, i kam dal plumit para vlla, kam mbrojt, maman e kisha mbrapa xhamit se donte të vraponte, i kam dal plumave para me qyla vlla, e gjuajta njëri me qyl në kokë. Ti që gjallë vlla, nëse të kanë ardhur te plakat, kanë gjujt plakën, ti që gjallë. Njerëz, Ti që gjallë. Nuk ke që do ma jetën, o vlla. Të betojmë. O Fabio, prit, vetëm prit vlla. Unë sa t'ja nxjerr emrat mbi emrat se këta klyshat pesë lekshat, këta pesë lekshat e di si do dridhen tani që kanë marrë vesh ka qenë tre, kanë qenë dy femra, ka qenë mama, motër edhe bebe vogël në shtëpi vlla. A e di çfarë dënimi kanë këta tani ja? Këta do i zbulojnë direkt na erdhi. Pastaj do ja zbuloj emrat Fol mbi për dënime vlla, se nuk i du vlla këta gjëra, o vlla. Pastaj do fillojmë do lajmi ne, se ligjet kanë ik ligjet e kanunit, nuk ka më ligje. Unë s'kam jetuar në Shqipëri edhe e di që nën, motër, bebe nuk preket. Edhe ja kam thënë çuna, unë gjithmonë dal rrugës, unë dal live hapur kur ngas makinë rrugës. O kush nuk ka çu shqiptar vlla që të vjet e plaka vlla, nuk ka shanse burr. Po e Fabio ti po më thua mua Po shiko se mos e kemi ne rracë thuj se këta të hujt janë të pabesë, janë pa moral, s'kanë asgjë. Raca shqiptare vlla nuk të vjet e plaka. O Fabio bna, për dy sytë e ballit ishin shqiptarë dhe folën shqip. Unë isha fshehur këtu po rrija në errësirë i dëgjova, kur u ngrita unë, bam, direkt ja plasa se po provonte njëri të më shikonte drejt për drejt tjetri rri fshehurazi. Sa unë e kisha qylin gati në dorë, bam kokën atij me armë. Nga këta barbonat ka ardhë Fabio. Ti e di vetë nga kanë ardhë nga barbonat vëlla. Për Po 5 vlla, lekë. unë e di se kush kush vjen, njerëz pagun vinë e i bëjnë këta punë, e kupton, po prap Jo, ai që Lek e kam bërë Fabio, unë do e marr vesh, do ja zbuloj emrat mbi emrat vëlla. Kanë ardhur, kanë gjuajt 6 herë komshin. Unë, shikojmë, drejtovi armën fshehurazi ai nga cepi, e gjuajta me qyle nuhata. Kur i rash me qyle, ai ra mbrapsht e gjuajti 6 herë. Kur u ngrit nga toka, gjuajti duke ik me vrap e shikojmë ka kap 2 herë balkonin vëlla. Mamaja ishte mu këtu, ndrova xhamin 10.000 pound kam hedh xham vëlla. Kisha mama, motër, bebe në shtëpi që të tërë e dinin, unë nuk jetoj këtu vëlla. Po Guq, mos ngjo këta intrigantat e TikTokut vlla, nuk të shkon një gjë e tillë me e bë ti një gjë të tillë, o vlla, mos e bëj kurrë. Edhe po s'ke mundësi me marr hak vlla, Ndoqa ngre duart lart edhe prit momentin kur të vijë vlla, nuk bëhet kjo gjë vlla. Betohem. Kam ndjek ligjet e rrugës që fëmi, që fëmi kam ndjek ligjet e rrugës. Po nga që i rrugës o vlla nuk të shkon ty gjë e tillë, o vlla çko. Mos e hum atë ato vite burg atëherë s'ka kuptim, për çka ke bën burg Po ti? Fabio më nuk kam më ligje, unë vetëm duhet lahem vlla, duhet shplahem, do shplahemi, do shplahemi, unë do ja nxjerr emrat mbi emrat, këta që i kam këtu, këta e din vetë, e kanë 25-30, pastaj do lahem me ça kam mbrapa. Nuk kam më ligje, momenti që e pruhet e gratë, njësoj, do ju heq farat e fisit. Do i lahem. Ora të bëj është lum dora bravo Edhe ça kanë, edhe dëgjoj një gjë, ata e din mirë, edhe ça kanë do ja u bëj. Ça të kenë atje, unë do ja u bëj. Do ja bëjmë ça të kenë atje vëlla. Tani vetëm t'i nxjerr pak ça kanë, kush janë, emra mbi emra. Nuk ka më, momenti që vjen ti gjuan 8 herë, gjuan me pistoletë te shtëpia e mamas, mamaja mu te xhami e dukesh mamaja. Na, motrën në shtëpi, beben në shtëpi. Të gjithë në burg kemi ra, do me thënë se ka. Unë për vete nuk kam ra as për Në burg se ke qenë kardër, as për kurva, as se kam qenë kardër, nuk kam bërë. Unë kam ra për fytyrën time, o vlla, nuk ma ul dot njeri, me më vra, më vrasin, kam thënë, me vra, më vret, vrasin, o vlla, se I don't care, fam. Mamaja, mamaja, ta bebe nuk preken vlla. Këta ervën e bën Po jam dakord, o vlla, që me ty janë gjest vërtet i poshtër, po nuk janë shqiptarë ato, se s'bën shqiptarë gjest të tilla me ta ke nana ke bebi, o vlla. Këta dy sy Fabio ishin shqiptarë vlla. A di kur të vinë te nana, te fëmija, te motra, te gruaja, të vinë atëherë vlla kur ti va ke bo këtë gjë ti, po ai va ke bo 20 herë më shumë pra burri që është burr. Mu dhe më po dikush këtë gjë me vajt ke nana, ke motra, ke gruaja, te dikush. Unë prapë nuk e bëj të njëjtën gjë, vlla, që mi vajt te nana, te gruaja, te baba, te të. Po good, no, të drejtë ke, të respektoj për ligjet që ke vlla. Edhe unë i bëra 16 vjet, i ndoqa ligjet. Tani ervën më kërcënojnë na mamaja, erva te shtëpia roje. Gjuajtën 8 herë, 6 pluma kanë kap komshin, kam luftuar me qyla në dorë vlla. Se e shikoj ç'm bën para 3 ditë Fabio. Morën shtetin këta të banditit, ervën më kontrolluan mos kisha armë. Më kontrolluan mos kisha armë, më lini dhe mua të gjuaj. Po, nisën shtetin të siguroheshin vlla. Tani ervën mbas 2 ditësh gjuajtën 8 herë me armë. Na, më nuk kam më ligje rruga, rruga's rigged. Ore do t'i Çfarë fitove kur që i futën burg, çfarë fitove? Po, do i nxjerr me emër se janë me kamera në fytyrë. Imagjinoje janë me kamera në fytyrë vlla. Qa fitove, qa ndjesi e ke po ta fus dikë në burg? Unë unë me bë me pas dika hasë, më të pa, unë të bëj çmos për me të burg. Aty vlla do jetë kënaqësia ime, se kur të jenë atë vend pastaj qa të ken, aty do filloj do lahem unë me qa të ken, me qa. Ti e di e burë se në burg fusin vetëm këta, bur, do më thënë, njerëzit e që s'kan as zemër, s'kan as gjë, janë Fabio. Nuk bëhet o kush nuk të shkoj gjë e tillë ty o vlla, të betohem o vlla se ke vujt një jetë o vlla. Fabio, dëgjo vllajn, jam vetëm, s'kam as lek as gjë, nuk po dal këtu si tjerë. Fuqia ime tek pu vlla. Fuqia ime tek pu. Po tek pu o vlla, po tek pu ti ç'a bëj burrë. Tek pulli që i motrën ul, ul shtetin byth o vlla. Po, po vlla. Po momentin që mua më kanë tërhequr nga mamaja që fëmi, e 16 vjet kam ikur tërë, që çilmi vlla, isha çilmi më futën burg 16 vjet. Momentin që jam qas te mamaja, ba, burrat e shtëpisë nuk i gjeta dot. Tani ti do me më thënë mua, këta lejojnë të vinë gjuajnë te mamaja, te bebe, te motra, edhe unë duhet i ndjek ligjet. Jo vlla Po jam. jam dakord o vlla që është gjest shumë i shëmtut, po siguroj e vlla, gjë e vërtet se më Po e vlla, po Ke siguroj. qenë nga tru këtu, i ke bërë gjanat pak lamsh o vlla çko. Po vlla, nuk kam bërë asgjë lëmsh, më shani shava. Tani juve bëni qa doni, një herë në jetën time nuk kam kallëzuar për një krim. Tani unë do i jap gaz, me fytyra i kam, me çdo gjë. Do i zbuloj këta se këta janë çilmi vlla. E di kur të bien brenda, unë njoh gjysmat e burgaxhinjve. Imagjinoj ç'a do i ndodhin brenda. Pastaj do ja gjej ça të kenë e ça të kanë. Andej mra, jeni vetë ku i keni e ça të keni. Unë pëlqen me fol drejt, edhe nëse ti ata i fut në burg, s'ke ç'i bën njeriu atyre në burg asnjë gjë. Di pse? A, si Se nuk bëhet më, një sekond ta shpjegoj shoku. Po, bio, e di si lëndohet ai njeri pastaj vlla. Nëse, Si lëndohet nëse vlla, unë e fus dikë në burg, edhe kam një shok në burg, i tham prit se është tuar filani në burg e shiko godite, unë s'kam fytyrë me marrë atë në burg nëse Ore, kam fut. po, ore, po, ama, për një sharje, më vjen gjujnë te mamaja, te motra e te bebja me armu ata në shtëpi, që unë ja ktheva Ja ke kuptuar gjë se ti që vajte punën me shok të tuj, të vajti puna këtu, tu bajnë intriga këtu vërdalla, e ke marrë vesh këtë gjë? Dëgjo, ata mbase kanë pa drejt, po tani ata me këto gjeste kanë humb tërë drejtat, vlla. I kanë humb tëra drejtat. Me këtë gjest tani ata kanë humb tëra drejtat, Fabio. Tani unë do filloj lojrat e mia. 30 brenda, gaz brenda që të kem brenda. E ka ti ti do dalësh prapë i humbur. E di pse do dalësh i humbur? Do dalë Në moment që e fut tjetrin, vlla, nuk ke ç'i kërko më, o vlla. O vlla, mos shiko këta të tjerë, o vlla, mos u bëj si këta të tjerë se ke vujtur e ke ke bë gjëra që kalamo, o vlla, mos në çfarë thon këta të internetit. Se këta janë vërtet kështu, o vlla. Futen burg. Ç'është kjo burg o guq, mos ja shiro o vlla se Na, Fabio, nuk po më dëgjon vlla, nuk po më dëgjon. Ti po provon sepse s'të ka ndodhur e njëjta gjë Fabio. Po dëgjo pak, e inshallah mos provov Zoti. Se u so, të silleshin si burrat, se s'u sollën si burra. Unë i kam ndjek ligjet Fabio, nga ligjet e rrugës, humba 16 vjet jetës time që fëmijë vlla. Erdha jashtë i vetmuar jam, jam më i vetmuar se nuk as nuk di të rri me nënën time vlla. Pa lek jam. Flasim realitetin, se shok në burg duhet i mbash, ligji e din vet njerëzit, shok në burg duhet mbahen vlla, duhet respektohen. Po nejse, ma... Zemra vlla, je burr, je 2 metra çunë, ça të duhen lekët, për marr hak një armë duhet, o vlla. O vlla, e di ça do me thënë i rrethuar nga katër mure, të vijnë para shtëpisë të marrin policin e të kontrollojnë mos ke armë. Tani prit tjetrën. E din tërë njerëzit që kjo është shtëpi e mamasë, unë nuk jetoj te shtëpi e mamasë. Unë jam djalë rruge, rri rrugëve vlla. Rri me njëjta rroba një javë, fle pyllit ndez zjarr. Për juve që më njihni, Kemi nejt dhe ne, nga halli kemi nejt një jave, dy jave. Po tani vlla. Kemi flet nëpër male, kemi flet nëpër platia. Po, imagjinoje këtë tani Fabio. Ata me tëra drejtat që kishin, mbase kishin drejt që i shava. Po unë vetëm unë flas realitetin. Unë ja ktheva sharjen. Tani, me tëra drejtat që kam pat ata u kanë ik drejtat vlla. Unë jam ai uj djalë, unë do i fus brenda që i kam ndjek tëra ligjet. I kam me fytyra, i kam me fytyra në kamër vlla, i kam kap me fytyra. I kanë humb drejtat o vlla. A ngjo këta të komentues të vlla, ngjo këta kalamajt o vlla mos Po lexoj asnjë koment, unë po flas me ty direkt vlla. Për zot, për jo, jo, ta kam fjalën më përpara, jo tani, se tani normale të folin. Ata e kanë humb tëra drejtat. Tëra drejtat i kanë humb Fabio. Tani unë jam ai uj djalë, denoncim po, do gjej kush e nisi 5 leksha, se këta spionojnë direkt, nuk e mbajnë dot në 30 vjeçen. Gjysmën e burgut anglisë e njoh, të tërë e di si janë mërzit çunat brenda për ç'a ndodhi. Se ne e ndiqim ligjet, këta të huajt i ndjekin ligjet më shumë se këta flasin për kanun. I ndjekin të huajt më shumë. Pastaj ça të kenë mbrapa vlla do i filloj do i shyej ça të kenë ça të kanë se nuk tani më detyruat më kthyet në një njeri që s'do isha kurrë në jetën time do ja bëj shtet me çdo gjë që të kem tani drejtat. Jo vlla nëse ti ti i fut fut një nga ata në burg vlla. E hum, ta them, ndash të pëlqen, ndash mos vë, unë flas me këto që di, me këto që kam jetu. Momenti që Ti jo dinjitetin tat vëlla, po i futem burg. Nuk dini gjë për fakte juve, se juve nuk po jetoni jetën time të flisni realitetin e fakteve. Jo, jo, unë di shumë gjëra për ty edhe më di 16 vjet jetës time. Unë di shumë gjëra, po vërtet se kemi bërë më bërë. Arrestuar për dy vrasje që fëmijë, nuk kam kallxuar asnjëherë në jetën time. Bravo të qoftë vëlla, ke majt burgun si burrë, prandaj kanë respekt njerëzit, se ke mbajt burrin si burrë. Çdo burg që shkela tek pu i përballoja. Tani jam tek pu dola vuajta humba, pa lek jam. Mirë mbase gabova që shava dy tre herë, se më shanë ja u ktheva sharjen, po tëra drejtat që kishin ata u kanë ik drejtat vlla. Kush të shau mo vlla se s'të ka sha njeri nga këta mo vlla çka. Për zotin më shanë vlla. Ajo për mua ishte sharje, se ça kam bërë unë a e din vet. Për mua ajo ishte sharje vlla. Ata kanë bërë lek edhe nuk është e thënë te na. Vrasin dhe femrat e shpisë? Na nuk është e thënë se ke bëjnë çik lek e tani mund vrasin e femrat e shpisë. Po jo mor vlla se s'i ban njeri ato nuk i bajnë shqiptarë burr ata gjana burr një çun rruge dhe ata janë të rrugës se nuk janë laskar interneti o vlla tani themi realitetin o vlla ti ti i ke pas shokë ke po vlla po pse ke qenë shok me ta ke qenë se normale kanë qenë burra kanë qenë çuna taman prandaj ke qenë shok o vlla. Unë nuk shaj, unë do ja qërë, ça të kenë, unë do fillim fytyrat që ja kanë, do ja qërë me këtyreve se këta nuk e mbajnë dot, këta janë pesë lekshat që u nisën. Pastaj ça të kenë andeja, ça të kenë, ça të kanë aty. O Guc, a ta hapim çik si muhabet nga fillimi, s'ja vlen mi ba këta muhabete live po do ca gjana që janë drejta. Hap muhabet nga fillimi unë vlla. Nuk e pas shok vlla, ngjo çik. Për momentin kush ishte. Edhe unë, edhe unë jam sha, jam sha me, ngjo pak vlla, edhe unë jam sha me ca njerëz në internet, po mu nuk më ka ardh kaj Kurrë që me dal ktu me loz viktimin a me dal mirë te publiku e me ba kështu nuk nuk du me ja dit fare unë. Unë du me qenë rregull me ata normat e mia me ato gjëra që di unë, ngjo pak o vlla. Kam ba shumë gabime, kam flol për njerëz e kupton. Po ma kanë pru shpirtin majë të hunës. Se unë di drejt vlla nuk di me kthesa. I don't care man, nuk kam me. Se janë këta janë gjarpri. Jo jo du të them unë. E vetmja gjë që do ju ndjek, nejse nuk do ndjek asnjë ligj. Ikën ligji. O Guci sekondë vlla. Ke qenë në burg e di pak a shumë si kanë ndodhur gjërat pa mi thënë ti di nga të tjerë ngjo çik vllai me shokët edhe unë kam rënë në burg edhe të tjerë shokët e mi kanë rënë në burg secili bie në burg për hallet e veta atëherë ti si shok i im që unë bi në burg e ti je jashta nëse vërtet Fabio, a di çfarë do me thënë është vet, është e vetmja mundësia ime qysh mund të kapen ata ta gjej kush e bëri. O e lere, e lere. Si po thua ti dëgjo më, dëgjo se jam marrë një jetë të tërë me njerëz kështu. Unë jam marrë një jetë të tërë me njerëz kështu. Juve foni, o a je sigurt mos ishin racat huaj. Juve sikur ishit aty vetë vëlla. Unë po të them, dëgjova shqip i pa shqip. Ngjo çik vllai. O Fabio, I don't want to hear it, man. Nuk duhet të Ja vlla të tregoj një diçka si janë rregullat e Fabio, man. Gjuhë burrore me i shok. U kam dal plumave para Fabio me qyla vlla. I kam gjuajt me qylat. 6 pluma. 6 pluma. A do më ngjesh vetëm 2 minuta vlla dhe pastaj të ngjej unë gjithë natën ty. Ngjo çik. Nuk kam me ligje Fabio. Jemi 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 shok bashkë. Një sekond o vlla, një sekond. Jemi shok bashkë. Gjuanin mua rrugës, ja u kisha bërë. Burg. Një sekond o vlla, çko, një sekond që të rashë në burg, ose re ti. Jo te shtëpia e Nëse unë, nëse bje ti në burg, lere çik këtë, këtë pjesën, ta them unë. Nëse bi në burg, unë bi për punët e mia, pastaj ti si shok jashtë, nuk ke drejt shu, pse s'më solle mu lek në burg, a pse s'mbaj. Ti po më ke shok, më ke vlla, Do më lesh ta mbaroj vlla që ta kuptoj çfarë do të them. Kanë humb të drejtën vlla. Ka humb e drejta. Ore lere ti e kanë humb, po le ta shpjegoj çik këtë gjë. Fabio, Fabio ka humb e drejta, lidhe edhe. Të kuptosh dhe ti atë që nuk të kanë pru cigare në burg e që ato që ke thënë. Ngjo çik vllai. Rash unë. Ne man kanë humb drejtën. Mos dua të. Nuk e ke drejt me ndihmu ti mua vlla. Nëse e ndjen. Nuk po më kupton Fabio, ti nuk po më nuk po më. Po se të më lënë me fol vlla që ta kuptosh çfarë që më desh me të thënë. Po e nuk dua të fus njeri në burg vlla, ti s'po më kupton ça po të them. Unë do ja bej denoncimin deri sa t'i zbuloj emrat. Nuk fus njeri në burg. Jo, po i denoncova ata burrat e ujit dalim mo nga burgu vlla. Na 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 na, është e drejta ime, unë vetëm dua t'ja zbuloj ata që jo, nisën po, pesë lekë. Po, po, policia në dorë e marrin ata, e din ata se si i bëjnë muhabetet. Ah, Fabio, nuk të lë ty pastaj. Na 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 na, po më keq kupton Fabio. Nuk dua të fus njeri në burg, se kam bërë vetë atë vrymë vlla. Unë po do më lesh pak të flas çik o vlla që në fillim historisë si është pak a shumë historia juaj. E zem, re në burg, ti ose unë jemi shok Nuk ka asnjë lloj histori, Fabio, kanë humb drejtat. O vlla, gjë tjetër jam të thënë, jam të tregu si janë gjërat, o vlla. Rashë në burg, je ti jashtë, tha. Ti nëse je shok i vërtetë, je burrë më ndihmo. Dua, Më ndihmo, vlla, nëse unë jam në burg. Ore Fabio, dua, s'dua. Shok i vërtetë ndihmohet në burg. Fabio, dua, s'dua unë. Dua, s'dua unë, policat i kam me foto, i kam kap fytyrat. O, o vlla, prapë ke policat. Po lej çik policët më vlla të bëjmë muhabete të kuptojmë, të kam vlla. Kap me fytyra vlla, nuk kanë ku shkojnë. Dua s'dua, unë prap si prap ka për t'ju ndodhur se i kanë kap me fytyra. Kanë qenë, ka qenë mamaja mbrapa xhamit këtu, ka qenë motra, ka qenë bebja. Po mirë Guçe, e mundës. A do të tregoj unë nga fillimi si ka nis historia jote? Jo si ka nis, si janë bo gjanët. Si thu ti, e po si ka nis historia ime, se si Jo, jo, ta kam fjalën, nëse ti ke qenë në burg dhe ata nuk të kanë ndihmu në burg, shumë bukur, të plasi rroçka dhe mu ka shok, që më kanë harru, po i sekond më vlla, i sekond të flas. Kupton, Kanë harru dhe mu njerëz në burg, o vlla. You know misunderstanding. I'm not trying to put no one in jail. Nuk duhet të fus njeri në burg. Unë duhet t'ja gjej emrat, vlla. O vlla nuk e të më kuptu që të burg, o vlla. Juve po më keq kuptoni, vlla. O vlla çka, do më gjesh 2 minuta, 2 minuta, vlla, 2 minuta, do të merrem vetë. Edhe mu më kanë lënë shok në burg, o vlla, që kam bërë 500 gjëra për to jashta, më kanë lënë ca. Ca s'më kanë lënë kurrë. Ama asnjë se ka për detyrë. Thjesht unë tani që mbarova burgun, do dal nesër jashtë. Ata njerëz që nuk janë interesu për mu në burg, mi pa në rrugë nesër do i pështy. E kupton? Po. Do i pështy, o vlla. Atë që të shumë shok normale, kam ra në burg, janë hum, o vlla. Nesër mi pa në rrugë do i pështy. Nuk kam unë qa nesër tani me një që kam marrë, kam pije, kam historie, kam grabite, kam vra, e me dal, me dal nesër me shajt tu, sot e 5 milion vjet mi shok. I them po, isha unë 15 vjet në burg. Qa bëhet ti për mu 15 vjet në burg, asi gjë. E ci tham, shiko rrugën mos më din ma për para. Ka lidhje kjo gjë, Fabio, se të drejtë ke... Ka lidhje pra.